Kjo është atmosfera mëngjesi në sëmërkurës në veri të vendit. Aksionin njësive specialet të policisë Kosovës nuk u pëlqeo as pak serve lokal në Mitrovici në Veriut, zveçan Zubin Potok. Me gjithat, kjo nuk e ndali institucionin e siguris që të kryoj operacionin që nësën në orët e hershme e për të cilin u deklarua Ministri Adrejsis ky operacion policor është pra në nivel vendi, ku po përfshihet Prishtina, Peja, Mitrovica, edhe Jugu, edhe Veriu. Pra qëllimi i këti aksioni është parandalimi veprimtarive kriminale, parandalimi kontrabandës së malrave dhe, si që ka thënë, po ashtu në komunikatën e policisë, shkatrimit të grupeve kriminale. Ndërka të shefi saj në kryet të ekzekutivit tha se këto veprime janë para prirë nga jetimet të prokurorive dhe gjukatave kompetente. Kryministri Kurti para lemroj se do ljuftojnë grupit kriminale në gjdo cep të Kosovës. Këto veprime policore janë para prirë nga jetimet intenzive dhe janë me urdhër e të bashkërenduara me prokurorit dhe gjukatat kompetente. Janë sekuestruar maldra e dëshmit të tjera që parashesin edhe prova materiale. Krimi dhe grupet kriminale nuk do të tolerohen dhe do të luftohen. Kontrabandën do të luftojmë e do të parandalojmë. Por dikujt jashtë Kosovës duke se si nuk i blqyën as pak një arjetës e mërkurës në veri të Mitrovicës. Përmes një deklarate në Twitter, përfacuës i lartë i bëhes, Josef tha se incidentet e dhunshme në veri duhet të ndalen me njëherë. Incidentet e dhunshme në veri të Kosovës duhet të ndalen me njëherë. Veprimet e një anshme dhe të pa që rezikojnë stabilitetin janë të papranueshme. Të gjitha që e hapura duhet të adresohen për mes dialogu të letësuar nga bëja. Ne jemi në kontakt me Beogradin dhe me Prishtinën. Me njerë nga zyra e Kryeministrit pati një kundere agim da i kësaj deklaratet të bërel. Askush dhe në veçanti i zyrtarët e lartë të bashkimit evropian, nuk duhet të provojnë që këtë të bëjnë problem politik apo etnik dhe koordinimi bilateral nuk është relevant në këtë rast, sepse ndalimi i krimit dhe trektis ilegale është kompetencë tipike e një vendi sovran. Një reagim dhe i deklaratës së Borele dhe, dhe presidentja Vjosa Osman, e cila tha se pret nga bëhe të qëndroj besnikën dhe i vlerave të sundimit të ligjit. Kylla i krimit ka qenë gjithë një multietnik, disa shqiptarë në jok e jokë, disa serbë në veri e personat e etnive të tjera, shpesh herë të ndimuar nga politikanë të caktuar, ka vite që kanë organizuar këtë krem, tani që kjo luvë ndaj krimit është e vërtit, e pa kompromese dhe e pa negociueshme, presim që BE të qëndroj besnike ndaj vlerave të sundimit të ligjit të cilat veti përfatson. Reagim negativ pati dhe ishkryministri Haradinaj që po beson se këto po bëhen për qëllime elektorale.